Ergys Kaçe ka treguar publikisht se çfarë ka thënë para bordit drejtues të PAOK-ut, lidhur me foton tashmë të famshme me bluzën e UÇK-s. Duke folur për televizionin Nova Sport, ai shpjegoi se i tha klubit se nuk e kishte ditur çfarë kishte qenë ajo që kishte veshur. E bëra thjesht nga se pash flamurin, shpjegoi Kaçe. Nuk më shkoi mendja se çfarë mund të ishte, po ta dija nuk do ta kisha veshur. Këtu jetoj dhe këtu jam rritur. I përballur me zhurmën dhe reagimet e egzageruara, Kaçi ka kërkuar ndjes ekipit, por dhe grekve, duke thënë se e respekton Greqin. Kaçi ka insistuar se fotografinë nuk e kishte publikuar ai, madje lidhur me komentet e ndryshme ka thënë se do të kishte qenë budalla po të kishte shkruar vetë ata. Kaçi doli të hënën para bordit drejtues, që ende nuk ka shpallur një vendim nëse do të marrë masë disiplinore. Gjithsesi për momentin Kaçi është i pezulluar nga ekipi i parë, në kohën që media e transferon diku në kampionatin italian. Vetë futbolisti thotë se ndoshta largohet nga PAOK-u, por kjo siç thot ai varet nga presidenti. Ndërkaq në përfundim të intervistës tek Nova Sport, Kaçi është shprehur i bindur se PAOK-u do të marrë vendimin më të mirë për të dhe për ekipin.